është një ngjarje që na transmeton Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Thot, është kon një njeri prej shokëve të pejgamberit alayhi salatu wasalam, prej ansarve i cili është thirr Aba Mi'laq. Aba Mi'laq, kështu e kanë thirr. Ky person është kon tregtar. Ka bon tregti me pasurin e vet. Një dit prej dit vëllaz të ndërshëm, duke hec në udh, për punët e ti i del një lëpaf, një hajdut në rrugë. Dhe janë zërë thikan dhe i thot, bjerë që ka ke me veti se ka me të theja. Thot mirë, qka ka gjokë janë, boje me ti. Qka ka gjokë janë, që pasurin, ty do pasurin. Thot pasuria është e jemi, ati nuk ka khilaf, nuk ka mahabet, atë ka me ta marë, po ndu edhe gjokën, edhe shpirtin, du me thërë mara, du me po zullum, du me po padrici. Thot pas ke vendos ti ketë, apo më lemor me falë dysa reqat namaz, një katë reqat namaz. Nëse mundët. Thot hajtë bani që të ta. A i se ka di që i aktivizën armën më të fuqishme, e cila është thrashtë se ma e fuqishme se armët bërthamore, o vlesë të ndershën. I falë ato reqat, merë abdes dhe i falë reqat, dhe kur bjenë sejshde, e lutë Allahun subhanahu wa ta'ala, i dretot të fuqi plotit, i dretot të fuqishmit, i dretot pasanikut, i dretot më të mirit, i dretot kryuësit të gjithë kryesave, i dretohet ati që këtë zamrat jë nëndort e ti. Thot, duke dhonë salam, tha për e shov jenë një kalors me kali shpejt, tha shpizën e vetë tha kishvu mes dy veshve të kalit, edhe për vjen shpejt, thot kuru ka afru veç e ka gjyta tizën, e ka rohë hajdutin në gjoksta dhe miti. Qudita, prej ka erë ki njeri, prej ka erë ki kalors, s'pa ta skush në këtë rrugë. Tha, kush jeti? Tha unë një melek prej melekve të qëllit të katër. Kur e ke lutë, Allahun subhanahu wa ta'ala, kanë trokit dërë të qëllit, dytën, tretën, katërën. Kur ka kone katër të lutje, ka dhënë ka nevoj një robë prej robëve të Allahu të mirë me ndimu, dhe kanë kërku leje dhe kanë zri poshtë. Dhe të kam ndimu.